Pyetje me s'kesh për kujtim gjuzin, dhe të vjetë që kujtim gjuzin, gjuzmën e zemrës e ka në kruja në Sebanë. Në rast e luan kruja me Tironën, për kë bot të vëzdi kujtim gjuzin, dhe pyetje për gjithë do tjetë shumë e sinqerë. Le të shpresojmë që nuk jemi COVID-19 se kjo pyetje rrezikshme. Po të shkosh në kruj. Për këpër i tifa kujtim gjuzi këte javë. Po të shkosh në kruj dhe do ha shegët e krujës, ta kesh sigur që javën tjetër je këtu. Po mos më thu që të vidhe unë. Kështu që unë mirë të vëshurim të shpejt. Në ndeshën Tirana kruje, për këpër e të vëzdike, do përgjim publiku tani. Do t'ja leje minit të avendosi, po x-it do t'ishte një gjë pëlqyër. Ili është problemi më i madh i gocave të ekranit Atalanta. Ke lexuar intervistën time me sa duket Manush. Vetëm një dua të di, një nga gjërat që janë thënë media. Nga gjërat që janë thënë media, veshjet çdo javë. Po jo me Atalanta që s'kuptojnë shumë nga futbolli. Rasti konkret ishte fakt për mua paktën, të jesh jo vetëm e paraqitshme, por edhe e studiuar dhe lexuar si në rastin konkret në fushën e futbollit. Vjetje me spetë për Lea. Manush me Leon, me që i paneli jonë është që i ngusht pak. Atalanta ka veshjën e bukur, po imaginoje tangon e Maradonës madhë me topin edhe një tango këtu, do me thënë me këtë loj stature, me këtë loj veshje, me këtë loj spektakli, do t'i bënte mëri, pra da e shpiti të hëndukë. Atalantës dhe Leas, të fundë emisionit.